Mirë mbrëma të gjithëve, jemi në kod dërmashe. Kemi sjell një krevat të ri për një zonjë e cila është operuar. Jam me zotin Zim Rushi dhe do e lejmë këtu te çabra. Ky është krevati. Zim Majsa, kena pas mundësi. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Zoti ju ruaj. Falenderoj shumë edhe unë. Shumë faleminderit, jeni vetëm për respekt. Qoftë me kaq kjo punë. Faleminderit. Ndërua të respektoj. Vetëm respekt. Faleminderit. Shumë faleminderit.